Nëse trupi ju jep këto 3 shenja, hiqni dorë urgjent nga kafja. Dhimbje koke. Një nga simptomat më të zakonshme të pirjes së tepërt të kafes është pikërisht dhimbja e shpeshtë e kokës. E njëjta gjë mund të ndodhë nëse pini shumë kafe dhe papritmas ju ndaloni së piri. Irritueshmëri. Shumë kafe mund t'ju bëjnë të irritueshëm dhe të ndiheni sikur mërziteni edhe për gjën më të vogël. Rritje e urinimit. Kjo ndodh sepse kafeina ka edhe veti diuretike, kështu që na bën të shkojmë në banjë më shpesh. E njëjta gjë vlen edhe për çajin. Kjo nuk do të thotë që ju të hiqni dorë menjëherë nga kafja, por mund të filloni duke e reduktuar atë dal nga dal derisa të arrini dhe ta eliminoni nga dieta juaj për të mirën e shëndetit tuaj. Por nuk duhet harruar se kafja ka përfitime të saj shëndetësore, por nëse trupi ju jep këto shenja, më e mira është që të mos e konsumoni.